Horoskopi ditor 10 janar 2024. Parashikimi yjeve. Shenja e parë, dashi. Një karrierë që ofron një gjatësi, vlen që të ndiqet. Ju gjithmonë do të keni një proces të rinovimit të aftësive tuaja, për këtë gjë do të keni një çmim të vogël të paguar i cili në fakt do të jetë për më shumë perspektivë për ju. Shumë persona kanë besim të dashi. Demi, qëllimi nuk justifikon mjetet, jini etike për gjithë shka që bëni. Nëse shihni një mundësi për të ecur përpara me shpenzimet e dikujt tjetër, mos e bëni. Ju nuk dëshironi të fitoni reputacion duke qenë i pamëshirshëm. Nuk ka asgjë të keqe t'i kërkoni një miku ndihmë për t'ju shkuar diku. Binjakët, puna e vështirë do të tërheq mundësi të mëdha dhe shumë të mira profesionale. Nëse keni një shans për të fituar një komision, kapeni atë. Fuqitë tua bindëse do të jenë shumë interpretues të mirë, do të keni dhe shpërblim. Gaforrja, mos hezitoni të ndiqni dikë që ju pëlqen. Ju jeni zakonisht ai që luan një rol pasiv. Në vend që të prisni, duhet të keni një kurajo për të ecur akoma dhe më shumë përpara. Nëse jeni në një marrëdhënie, shijojeni atë deri në fund. Luani, është shumë e rëndësishme të kesh një zgjidhje konkrete për frustrimet e tua, edhe të bësh një shëtitje të shpejtë gjatë kohës së drekës, mund të jetë një gjë perfekte për ju. E rëndësishme është të lëvizni trupin tuaj sa herë që të jetë mundur. Në botën e shëndetësisë ka një tjetër zgjidhje, pasiviteti dhe shihet si pirja e duhanit. Shenja e luanit e preferon shumë, por një gabim që lë pasoja. Virgjëresha, nëse objekti dashurisë suaj nuk përgjigjet ndjenjave tuaja, kërkoni diku tjetër për romans. Ju meritoni të jeni me dikën që ju adhuron. Mos u mbështesni vetëm në internet për të gjetur një partner. Por duhet të shikoni dhe të takoni dikën të veçantë në një lokal, ndoshta dhe rastësor. Bëjeni misionin tuaj dhe ecni përpara. Peshorja, punësimi nga shtëpia do të jetë fitim brurës. Ju do të shijoni vetë vendosjen e orareve tuaja, të jeni në gjendje të shihni ambientin tuaj të punës, sipas nevojave specifike dhe do të jetë gjithashtu kënaqësi. Edhe pse do të humbni përvojën e punës me një ekip, do të përfitoni nga marrja e vendimeve ekzekutive. Akrepi, planifikimi ju mbush me emocion dhe ju keni një shans shumë të mirë për të hyrë në një fushat fitimbrurëse. Mos u friksoni nga njerëz të suksesshëm. Aftësia juaj për të shfaqur hiri në presion do të lërë përshtypje shumë të mira te një punëdhënës i ashpër. Nga krau tjetër, do të ecni shumë përpara. Shigjetari, arritja e sigurisë financiare dhe pavarësia është çelësi për ju. Nëse kjo do të thotë të pranoni një punë për të fituar përvojë, ashtu qoftë. Më në fund do të keni mundësi të fitoni më shumë liri pasi të paguani detyrimet. Ky do të jetë një mundësi shumë mirë nëse po nisni biznesin tuaj dhe përgatituni të punoni me orë të gjata. Bricjapi, të kaloni më shumë kohë me miqtë është shumë e rëndësishme, nëse kjo do të thotë shkurtimi i orëve të punës, le të jetë. Ju jeni shumë me tendencën për të qenë veçmas për çështjet e karrierës dhe kjo do të jetë një situatë tjetër. Kjo ka kontribuar në arritjet mbreslënëse tuajat dhe këto arritje nuk janë mjaftueshme për t'ju bërë të lumtur. Merrni kohë nga orari juaj i zënë për të shijuar një vakt të qetë me njerëzit e preferuar. Në fakt, mbi të gjitha bërja e këtij ndryshimi do të jetë sfidues, por ja vlen përpjekja. Ujori, është e rëndësishme që të ruani jetën tuaj personale dhe profesionale, qoftë dhe private. Në fakt, do të qeni shumë të kujdesshëm në lidhje me atë që postoni në mediat tuaja sociale. Komentet tuaja në lidhje me një çështje politike ose kulturore mund t'ju kthehen kundër. Bani mend se interneti është përgjithmonë, edhe nëse keni nevojë për një forum për mendimet tuaja personale, bajeni në një ditar. Peshqit, keni një shans për të vazhduar shkollimin tuaj. Marrja një kursi të avancuar do t'ju japi një këndvështrim të re për jetën. Edhe nëse keni luftuar me çështjet akademike në të kaluarën, kjo nuk do të ndodhë tani. Jo vetëm që keni zhvilluar zakone më të mira të punës, por gjithashtu po studioni një subjekt që ju pëlqen.
E rëndësishme është të mos të habiteni kur disa nga kolegët tuaj bën aq të përhershëm. Ata mund të ndajnë të dy interesat dhe vlerat tuaja. Në vend të gjithëve, këta njerëz do të jenë bujar me kohën, burimet dhe dashurinë e tyre.